Be e ka marrë identitet jo veç Kosovës, por dhe gjithë Shqiptarëve kudo që jetojnë, me medalje e arta olimpike. Sepse është qytet olimpik dhe si shtatë jo është qytet i kampion. Të përmendë dhe vërtet janë trenor që para 10 vjetësh, kur isha ministër i kulturës, venisë dhe sportit, do një besova fuqishëm ëndër se kampion për pejës. Dhe në një pështetje, do shtatë vogël atëherë, ne sot të shumë kampion të pjesë duke në bërë krenove, duke në deruar emre në Shqiptane, emre në Kosovë, në mënë botës, për çka se që një për jush duhet të jemi një të veçanë të deruar dhe krenove dhe i urejë, u këmëzëri qëtë me si qytetar e bashkë qytetar të kampion të olimpik. Por pjesë i mungën një medalje tjetër e aktive, i mungën qeverisja me medalje tartë dhe këtë qeverisja dhe këtë medalje mund t'ja sjetë vetëm Partia Demokratike e Kosovës, si që pa ka sjetë shumë komunave të tjera, disa për cila mi përmendit në Astritë. Por bashkë në Astritë e me gashëm të dhevëm këtë medalje tartë qeverisje së ndërshme, transparente, efikase, pjesë dhe qytetarëve të cërë. Dhe Astrita Demaj e qëtaj që do t'apëj këtë vitin dërmjet për